Gazeta prestigjose New York Times ka raportuar se Macedonia mund të apësoj rën nga superskandali skandali përgjimeve. E më kertë se ka që këjë vend ka gjas të vuaj deri në ndarje edhe përshka këtë të lashëve etnike që rridole në panje javë më parë në Kumanovë. The New York Times shkruan se Macedonia një vend në Balkan sa Vermontin Amerikë, me vetëm 2 milion banorës shfaq tendenca shumë të theksuara nacionaliste, pavarësisht që ka një histori si shtetë me vetëm 24 vjetë. Gazeta konkludon se vendi që dikur shihej si një republikë me shpresat të modha për zhvillim, gjatë kohës komuniste në Jugoslavi, ka kaluar dekadën e fundit në një shtetë autoritar në nëndheqen e vetëm një partije. Vëmëroja, si që raporton e përdiqmi Amerikani, i ka shtuj për të drejta të njëriut, sidomos të shqiptareve, ka ngulfatur medjet, ka mobilizuar forcat e siguris, ka kishë përdorur me sistemin e drejtsis dhe ka rritur që ta lërgoj edhe opozitën nga kuvendi. New York Times në një farë form e fajnë për kretë këtë situati alë krye Ministrit Nikola Gruevski, për të cilin thotë se në një vlug të shpërthimit të energjis me përmbajtje nacionaliste, është fokusuar në një program të infrastrukturës që duket si i pa fund, që tani po shkon drejt për fundimit. E ky program, si pas raportit, mund të shiet me statuja të stilit neoklasik, të vendosura për gjatë lumit vardar në shkup që janë bërë për të kryuar ide në një kombi të veçantë të Macedonas, duke i njëruar pranin e shqiptarëve si një populat me numër në vend. Shpëtimi për këtë shtetë, si pas gazetës që të citon analizë dhe politikan nga shkupi, është në dorheqin e gruevskit edhe atë me vullnetin e ti, pa pasur nevoj për protestat të dhunshme.